Po, shumë e vërtet. E kom surprizu. E kom surprizu u vejzin me një diçka shumë të bukur. A thu qka është ajo? Ajo është një prank normal, psa pi blej banaj sa unë e këti jo. Ajo më përsa më lërë një super prank që ja kom po u vejzin. E dhe më tanë nuk kom shku bash. Wow, me nëjë kategori shumë të forë, se qëfar ideja kom në mi po prank u vejzin, tut na që zvje më në shpi, pi tutës. Pe prankit. Kështë që më samu le, e kom prit momentin të isha ka ardu vejzi edhe kom nejt një sahat, rafsh një sahat në obor, veç tu si dhe rrethum rreth oborit të prit kur për vje u vejzi që mi a rros prankin. Edhe më samu le, e kom këthi të qokin bëth prap që thonjë edhe kom prit të isha të vje u vejzi. Si të vje u vejzi, i kom sile pedalat, silët guma 220 i këmë silët gumat edhe ma përna më lejë këmë prit e sa ka ju vejzja ma njëherë nuk ka funksionu tani për zdyti me njëherë këmë marrë të comeback edhe gjizis ka funksionu kështu që ma përna më lejë qka po duhën e prej juve po du që me rrok like-in me rrok subscribe-in butonin e zilës me bo all me your notification sërë kër postojna video edhe kër hymë në live streama gjdo në atë live oranon hajtën e me në ndjik edhe ma përna më lejë qka po du me thonë po du me thonë që po dalin edhe videot mira në Instagram kështu që follow të Hamza Bity që 5 linkin e kine në description let's go, shio në videon është super fire. Pranki gati që të ofi në vejzi ta ku që na vajs shpresoj në me funksionu. Let's go. Që më thonë në pozicioni i duhur dhe u vejzi do më thonë si pas planit do të me hipë të dera. Guma të qaki këtu. Momente që hi u vejzi këtu, unë ka me sil pedalën prrrr që me mujtë me u sil edhe goma edhe më thonë në vejtë ishala delsak, kështu që ishala delsak, del sukses shumë. Kështu që më sëpiton shumë e bo like, subscribe, zilën all, me ju notifikishë sërë vëmë sëra video dhe live streama. Dhe nga të ure në online. Hajde në me në ndjek. Isho dhe ha prank. Se dhe pak shtu të pishkollë. Se që atër bëjmë i bu prank. Në imi bu edhe tjera prank. Apo tut nga mos për nervozohet shumë. Se ekspert i prank e unë. Ekspert edhe për me nervozohu vejzin. Se ja ti pika dhe dota. Se që shkoj. O ke më sonë dhe em shirë edhe dhe dhe matë sniper kënë aty. Dhe që me di që ta qere dhe kështë dhejnë me di që është u vejzi se mund më kona qitë kështë nëse do me i mrena me që lu papa e mi abo që të prajnë ka tere mojnë nuk këshin një video se re ati momenti nuk shihet Hamza i gjallë përdojnë Okej, më sa më me që sa më të e prit të vejzis po që me përti që her do kur do mund të më orë më ka njërë dhejre që sa më të e prit që sa më të e prit të vejzin shumë më vanu ekstrem jaj zakoni shumë mega luft u vanu që të më sonë dhe shpesoj në mës me në dështu që ke prank se besoj se qëfar fëtire ka më bo u ku sa të jetet në rrët të qokit ama është dhe që rafsh një sahat një të e prit. A, normal më rëkët njëri. Kusho! Kusho jetë! E
lar me pushu, e lar me pushu të gjurin, sepse ves paha prejnka. Kështu që ta lojna kamerën qëtu që duhet edhe sërika. A, më sa më lejtë që ta kontrolloj u vitin ta qërpi gjumi. Kështu që më sa më lejtë që ka që ke saj për ke që saj video je. Shpresoj që ti këtë pëlqyri, nëse doni alo pranks, komentet i kini aty, komentoni edhe let's go, vazhdoj me pranka. Faleminderit që kini këshirë videon deri në fund, mos harani me bo like, share, subscribe, edhe shihemi në videon tjetër me prankstejnë më të mirë në botë. Peace out.